Terapia e buzqeshjeve. Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon Emax Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent. Lavdërim nëse se ke bërë shurë në autën. Jep shurë në rëdhjet, i qëka ki i brigjollë? Në alë, asë përme e përthe kana, e bërë në qëtash. Më se bërë më në autën se të mytë boba. Së bërë me bërë në autën, tash i rritje po burë. Ta rëzvelj, tash këna me të bërë së natë. Te më stani i djollë jam. Hajde një më një nënës, ti morëm të thira se vokti i ftorit. Ngoni, ngoni, merni, ruje se pithirë dur djollë jam. Qa është djoli janë, që ere djoli burë më pëshurë notën. Më së pëshurë notën. Mo, se di që akum hikë, tu e lo i argonin e tu i lo krejtë djoli janë, ti bebëllë për hikë edhe vetë, edhe ju, që është, që? E vëllatë halolit bre, që atë duër të hoqë, që të, hajde. Për dëhësh, ullë, ullë djoli janë. Ha? Qere që shë ka po halloje këtë. Hajta dhe të shtjerë që që shtë adet. Që. Aj, belë kizë, ja! Aj, belë kizë, aj, vëtërë! O shpirti motërës vetë. Hajde! Aj, velkiza! O loqka jeme, kuku për mu. A gjithë e shvina gjalli, ja! Njërë gjithë e shë ndërtu katuni që ishim bodë do shpijet më dhoja, o zë! Ba, kanë maru edhe këta të hete më vishë, edhe këta të vajra më vishë! Menzi, kom gjithë, menzi! Aj, velkiza, i vëtë! Qëshin e një mirë? Qëshin e mutra jeme? Që shi më skoj mëri, i ordë mutra... Si të më ka qërrumet! Ordë mutra me të po, e me dasht, e me të morë me veti, dhe me të morë në qytet, dhe me të morë. Dhe pa e ka po në qytet, jep që shi e? Që shtë kam aku, ku po mu, i thaj shababes, më se jep qikën katun, qire, e shkajnë ata? Thvija, këta i këmë po pahirën, në retën, pa, qa? A janë bine që i motër? Jë, janë në në mujë nërmjatë. Hajde të tezja, hajde të tezja me të qofë. Hajde dhe, hajde dhe, së shkjuhin këta së së të kam po. Jë, hajde që shë që të kanë mullojën, rretë, rretë që ashtë. Hajde, hajde dhe te, hajde. Po shpejt për rritën, mashallah. Qere, qere, qere. Për qafet të jezën, Djoliem. Që ki jemi. Për qafet të jezën, që ashtë. Aj, beli, ki jezën. O, mashallah. A përshë? Që s'pidon më i motër. I lo që shtë dhithën se këta që për rrushën e për rrugë, sa të vujtan e në kshëmin zejo në ishti në këritë, o në i belkize që shi. Edhe mu. Hajde, hec, hajde shkoj mullëm që të në përë. Jo, jo, s'pohina mrena. Pse? Nuk pohina mrena. Pse? Për rina që të më fladet dhe qire natyra sa bukur edhe. Për thuani, a për ullesh që të? Ajtë postër. A më nësh mullëm kumë gja? Edhe më duhet me marrë do vitamin B. Do qka? D, vitamin D më duhet me marrë. Ja, ke njës me mësu shkryën jatë? Ti ke mësu? Vitamina D, merët për djelët, për më duhet...
Duhet, kur të merë vitamin D. U belë kizë mëtra jam edhe. Duhet, që kjo pjesë. Po, vishë po të shakë, po të shuhin, ku na tani më rihen, më rihë habibe. Po, jo, më vesh durë që shtë thash. A, pa, durë, pa, qëte, pëse që ka bënë me që i durë që shtë? Që shtë vitamina D merë që tu, e merë vitaminën D. A, po, vjenë mëtra, me mërën atë qasë na i sanë me hongër, unë e për vjetë jam një nushëm, veç ty dy ka shoti këthejnë. E, që të një karikë se po ulemi që të u qyqë që atë utë në majtë që e nërë. Jo, jo, mësë të se këj shpisa nuk të hanë sanë nuk të bënë. Hajde, mëtra, më qëre ku janë karikë atë atje? Hajde, ami, ami, jo, mëtra, më së unë jam su. Jo, mëtra, më së unë jam su. Rujo se ti me atë kleçka që i paske mbovë. Se këtë smënër se të ngullën, këtë në dhe se dhe jo i ta eshtë. Që shëllë e mine? Mirë ty be Belkize, mirë mëtë. Mësë më tuj për mo Belkize, se se kom e em një Belkize e kom ndru. E kom ndru e em një, nuk e kom mo Belkize se ato zyre, zdishin qysh më më thyrë. E mo bëshin em një... Qysh ti ka shërru zëti, sytë më nësh me ndru em një na? Belinda e kom bo, ta shë Belinda e kom ndryshu se së pëmoj aty të punu në zyre. E ke bo biliona që i loj shumë për pora që i kina jote. Belinda. Belion, që ka s'mi njeri. Ani e gëzaf shë i mëtra e me më në nëri. Qështë ka mëtra ty, a i mirë? Qështë ha bimit? Ti be, qështë të përfoqet zezë i mëtra e me mirë? E be, dhaj si dresh, ty njek që të të po me shkën veç si gratik që i jau botash edhe t'u plau kërë rëkot. Thmija ma shala mirë, që a i reja e mo dhe pak dhe të loshe s'pë mënë bënë thmi. Oh, e pëse s'pë mënët me bu fmi? S'ti pëm duke këtë djolli. Djolli diçka pëthujnë problem, sa e mirë, po djolli diçka ku me ditë. Kore kena prepi bruhet për pora, ka kam bosinet e kan lënë keqë. Unë atëherë edhe mas fushës të ungo e kësë kom pozë vaktë me këqyrë. Po mërë... Ta shina bo dhe ty be krejtë. Mas po do me shu ke grunë të shë? Ja, këta shë. Me nërë me thonë krytë më bëfë se së mënët se këj ka fajet. A është i mirë nësja? Valaj, mirë, po, ty be, mirë, po, mi mëna. Hajtë më stanin se gjindet burra plët, pas kanë këshi këto. Shuj, Belkize, më snin, habibe, kështë. Ajtë, po, si zbohet, sen. Pa thëm për dihere. Ja, të kom pon ndër e marë. Qa, kumë ke po? Ndër të kom po, më treme. A, ndër? Ndër të kom po, e marë dhe kom pru aplikacionin, për du me të regjistru, autoshkollën. Me janë njësë me vozit këti. U, zatë, mëse berë, jë, unë me habibin, deri sa, dhe më prishtini, arësejë në kërëm qëtë, përba, që kënjena është si drejshme, shu, vështë lopë, përba, së ma kërëm qënë edhe më vjenë me vjelë, kjo thaj ka me morë leje, jë, më traja më ne, jë, vëllajnë leje, ndu me ta bo gjithë qysh se, ja, ka pas puna, ava, hile, Belkize që e ke prejna i dele, apo sta që i ke morë peqet në kra. Qonë të na? Të. Muri kjo është ges, qonë të 250 euro që përpun. Që, qa kje? Ges. Shë, apo vjen i në mrena Belkize, jo, jo, zdume. Së një më një nushëm, për ty ta marej një kashot, e këm po mozën të ose. Që më të një parfem, e ti që të më shepë. Forë, së, malvesh, ja, ja, së. Lyvesh në herë për qëra, ja nuk është. Ja nuk atë zaj me ma vaun krejt djenë, me qitë se më rejt, anë jem thët, e ke qiti për na i sanë me ta një erën këtë, dhe ti me biblihet, këtë spijet i ra esh. Po është një zëtë të dveti Belkize, për e brelejnje, e qka janë qitu. Kërë djenë në këtë shkollë, për e këtë shkollë, Belkize, Belkize nuk këtë zëmë ma... Ja dhe që ja foli, ja soj nusë, se nuk gëtë zoj, më madhën se mi prijem pusë, ka pipi një prijem foli. Musë foli se po në anin, aj dreqë, qështë i thësha babës, mosë e jetë për të, edhe maj vjetër, edhe këtunar, edhe zutë. Ti për të poshë ti hojrin, ti me të shkollu, mëtra e me kësha qefe, e tani qështë, e qita fej breq pëse pimon se, asë pëtë hen, Na i sanë për fune, a? Saj, ti kom jelë, motra, e me i kom jelë. I kom jelë, se si kom pasu në kështu, përshë sa bukur me... Për një me, a, qysh ishte një monë që ishte në dhe, a? Qysh? I mjela, ta i kështi va ditë? Oj, zëtë... E dhe për nësot, do të mi mojë që ishte më rritë? Nuk du, nuk mjela në tokë, thajtë, nuk mjela në tokë. Nuk mjela në tokë. Shka në kosmetikë.
ulesh aty, ta qesit një kafe, buj mua vet, ti mjellin, thoi, ti shtojnë, thoi, ti rrisin, e ti ngjyrën e zgjedh vet. Pa, bëje në atë. Mas pari ti autoshkollën. E qëtë që i ke vnu në syja je qëruas, pashe? Jo, muj motra jeme të farqërumi. Oj, Belkizi, që shje metë, si qikeri, që shje konë, që ka pi bënë që saj ftyre, qëre o në shkëva, maru. Milena estetik, po bëj kësi filera, botoksa, trajtimi... Kosh, mëjtë kam shu bëks, e tani që je oj, po thupi bëksa, pi bëksa vë bo, që shtë, shujse. O, Habib, Habib që shje. Hajde, të njëri. Që se po më thirë mu njëherë? Dhe Belkiza, ha? Mëtra, Belkizja. Belkizja mëtra. Mëtra e më që është në shere, më artu më përshtin. Shko ka bërë të vdilë këtu? Po të është të këtë shiret, po. Ku ja këshyret e, a bashkë që aty ja trusë e sytë se s'pot e kua? Po shiret e pisnike, po ne, të sërë ma zanë më shumë asë. Po. Ishë më shirë kështë. Hajde fëllë se more. Hajde fëllë. Me s'ma shte nguj. E kishë pëshel kanalizime në gujë. A që sa e të lipë, ma kështë gjuhi që të... Për ty për në fëmija, kanë gjuhi se s'kom t'i të sanon. Ma shkubin në ti me mu, e më shujnë në kështu, më s'pe shpërthejnë e delë shumë. E, shpërthejnë, po hajde fëllë një herë me Belkizën. Asë që kështë i pula vuj. Këse herë Belkizja se kështu i morë për... Që sa të s'ka në Ramazan? Po, ani uj, që sa të fëllë i Belkizës e morë. Në Ramazan shkaj ke punët. Mirë, po që tu, pojde, pojde, shka kime bo, ja s'pe një, heq. Ja, i fërët kë, halo. Shtatë, ma, pi shtatë në sidan, në barë nuk ase mu. Si pe folë sa bojnë, ollë, merë, a te bio në, merë vetë. Ja, po, ja ka një s'kë, që ta është ka funë, dhe që është në Ramazan, pëm një mënë. Hajde. Ka të zëjmë të rëstone që jene të minën si punë. Po, uron mina, valla, te ke e den kërë pa të uron mina, te. A, në luft me ti. Po. Baldesk. Thash metë sa katë me i Belkizë. Të dyrë në këshin lonë 4 cëpa, qësa t'jitë. Të parën shkjela, ha, nuk rësiti. Dytë një dha zërë për unalë, e treta veç për qapori ishi pak të katërën. Vazë dëmë ka që për pjetë. Pa se me të sëkulli. Ka të habib që në kishe pështu të në. Ja, së morë hoti. 4-5 metra e mësirë kërë këmë rrënë. Pa se lullë që është të zëmë. Shra këmë e bënë, kërë a shumë ullë në baskija. A i një mirë jo? Mirë jemi, habib, mirë jemi, mirë. A i një rahat, qështë po pa kërceni? Po punojmë, habib, qështu e posha unë dërmutrë në teme, valla me t'kallzu drejten. Mutrën teme. Këtë të vetë, ku të shkoni që aty shini, pëse me pravë të ti? Unë e më Prishtinë, nuk po më i marë dhe në përkatune, se s'po... Qëre, nuk po më i habib. Nuk po më i jo... Qa që shkoni shino? Në Prishtinë po vinë pitonë bote, habib, edhe jo marë dhe njëherë nuk bohet sen. Mutrë e jam e marë të mutrë. Po, po më qanë! Po, po më qanë! Nuk ma do hui. Nuk te do hui i burin teme. Bëllaj, habib mirë i shkonë, atë në gjithë kosh vetën me këqyrë ka paka, përdin? Po, po. Që që ki vlasninë e ato mutra? Mirë, bu shë nështë i raketë rahatë. Një Martin qeni herë, vjenë herë shkonë ty i bëndi. A këtu parim du këto? Martini a djali mirë, bëllaj mu më shkryu në shpesh. O? Po. Avë në më shëtë ke moral muaj. Qysh, jë bre, pa kështaj, dhe shta i ka fanë për hajrë bajrome. Për hajrë bajrome. Djali mirë është edhe zëtnije dhe... Shka të shkru? Më respektonë në Facebook, më shkru në komplimente, e gjithë shka e për hajra, e ditlindje, e pitirije, s'le gjo pa muru. Gjithë, më shkru në. Më shkru në edhe shumë djali respektushëm, shumë, shumë, po. A e takua që herë me të? Jo, valaj, më bëshë një parfem më patë pru kaqë të madhë. O. Po, shumë edhe përta lipo në qatë parfem. Kolo s'ko vodu, bo. Kolo s'ko vodu, po të rrugut me qatë.
Shumë djali mirë, shumë. Po kje burë nuk ka më rru. Asëm shtetë ashtë për s'ni këmë mërë, si. Ha, kër i ka rru gëmë të pëthu, i ka shku që atë me ja. Ja, njëris, po. Dhe ja, hongë, ja, të rrisë, shi ati. E, djela, mirë, shumë më rrë. Pa, beri sa të verë, së pitinë e ty, beneve, asë një bëmë bënë, s'na pjenë. Po, ja, po, bu, që atë djali, atje, zotë e rrujt, atje në gërbet. Amen, ishalla. Ishalla, ka jetë me gjatë. Shpesht ka për Belkiza që e ka posë e kishë bo bilion. Bilion? Jo më Belinda, Belinda. Qa se? Se lonë shë me reksë, bilion. Ha? Anë. Hej, nu. Shka të përbojnë. Ju dhe mirë po kaloni në vetë mirë. Ja, da, mirë. Po, mirë. Ja, që më për të kalëgjë drejtë. Qa një mujë. Habore, habore. Po, qa e fejë se që ja ka një së Ramazoni bo s'ka shumë dërë. Ja. Ja, ja, ja. Ja, Ramazoni mu Taravit e fungë, a, besën si të ka qenë. Kom një nëzirë për një dhe. A, shumë ka në vëzukë. Ma ke gjego i baldek një pulë, pra. Po, vallohi, se pota me faj. Se pota, unë e meta 8 bilmete. Se so e mjela lëpën të guftomli. Këra të pula në shperet, ki shku i kishë dhonë zjarë ma shëmë shti druet s'pira. Ta një djegë pak pula, që atë e për mi. Veç e qashtu dhe djek t'i be rrasë e bëllë t'a kajte? Dhe qëmë, habi, pune, unë e kam arë se mu ka që një fër andre keqën. E, më kishë po nauta në andër. Aha, andër të kishë në zhuë, në i baldesë. E, mu ka, e s'ko mujtë jam që në pikë të natë se jam dridhë, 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 e kam qilë Facebookun. Po pëse shumë lejshë, oj, baldesë. Po jo, bre, e kam pas pe... Nashtë Qërë, e për qësh veç pak se për dhe, i Belkize qësh jem dridh, jem dridh, e kum qelë frigoriferin. Për frigoriferin ma shumë t'jap të fëtë frize. Facebookun, e kum qelë, e posh do foto mas nej e mëron men, ka qena i kapi gjekët. Me mas pari që ka duhet me bo habib, una? Po, sa shekulli 21. Kush? Shekulli është 21. A pa vjen hina? Se ta qesën e nani në ushëm jenë për ty po këtë qërë. Pak shëfqetin për për shëfqetin për mënë. Duhet pak mu zhvillu pak. Mo shka? Me bo biznes kom menu. Ja, ja, mu la shëfqetin me bo biznes për piko, është ajo është dhëllë. Zatë ku e po këtë maldeske. Po, ta të la shëfqetin. Për jë, ruju. Se më kara lëpës kimiku. Po, i kara. Po ti baldes. Por na. Mu zhvillu na bëllë, na zhvillu të arvishkavina të hinuj, mu... Dëgjom, e kom një ide shumë të fort, për që ato e mërë, e kom marrë aplikacionin me vete, se... E pas ka mërë. Aty ku punoj une, është qilë një vend pune, i lirë. E... Pagesa është shumë e mirë. A përshë e se mund të arshë pëthet lira, qështë? Qështë, qështë, qështë? E... Menoj isha, mësi une dhe jam menagjere që aty, Veç, më së bërë nervaz, habib. Jo, më shumë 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 qëtëm. Dhe Ramazani shumë qëtësurë. Veç, më së pari do të potenë shoferin. A, kemë shirë për të. Kjo e tek, vishë? Po, jo, nuk kjo, po kemë shirë. Ka njerë harran. Potenë shoferin do të minja mi bo. Unë e kom ish... Jo, jo, me patinta. E kur ka orto, unë e ka vesh, pistone dhe kule. Pantulla, patent, patent. Leje në kerrët, leje në kerrët. A, do zvollën e? Leje në kerrët. Po ju, i Belkize. Po qëmë, ju? Ju, i Belkize, ju, ju, zëtë më shumë. Shme të kerrë të gjojë. A, disi. Po, a, bëm, të kusht, Allahet kusht. Për me aplikun që atë dhe në punë. E krejt, po të lakisë është kërë dinat. Leje a kerrët. A, dhe po. Unë e kom një shoqë instruktore, janë i mangë kësaj. Sa duj soni zë? Pabe, papare, unë ja paguj patent shoferin leje në kerët, unë ja paguj. Falim njerë shumë, aj, baldyske. Habeb, qërën e kima, se hirë. Habeb, dhe se hirë. Kërën e vjerën e vetë, qështu me se hirë. Ike, ike, ike. Shumë, shumë, më zullë se kje se ka bo, për nështë ta ullë shukria, bedri e vijë që u kanën të dje. Kësnike, e Unë jam kësi, unë i burë. Ja, ja, ja. Së gjëmë, unë e kuptaj që ti e tradicional, e ke pak probleme për me... Ja, ja, nuk ashtë e të rallat, nuk ashtë, ja, tash. E ka posë, e ka posë një kë. Mos, ma prishni që sireni, se tonë jetën se një kam gani.
Dëgjoj. Oj, motra jam, e mu një herë në senëm qën, Habibi deri në Prishtin, që atë kur ta frëmi, ti një farë rëmulloku, besët e zëti, përveshta që ke bona. Po nuk o zërë, motra jam, e që ta këmë të... Tri ditë me vjellë. Dëgjoj, nuk di me ma dhonë krejtë dy janë. Me ma dhonë krejtë dy janë, e në gëzaj me hypën kërë. I pari, a mu silë 30 herë. Po. E dy që avi shkize. Kështë e thmija, si po dollë, sarëm qënë atë janë Prishtin, 60 herë desat në qatë me vjellë. Njerëzit si ju. Ta një pjatë që i shkujnë a bregdilit. Bregdilit? Po bregdilit e kom shpinë, mërë qysh mërë nuk po vini ju të une, po vini kërën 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 A pja e plien, se unë nuk e pingoj. A be, dëgjom, ti s'po kuptan. Mere, fisni ke, mere. Kjo me bomi marrë qatë punë. Ajt, mere, mere. Me bomi marrë kjo qatë punë, disa pare ti bani, habib. O? Shumë pare, 2000 euro në muj i fitan. Kjo? S'ki nevoj mu as për Martin, as për kërkan. Kjo? Kjo? Do të me posë, kryt. Jo, dhe unë e punon. Po, s'ka oficirë. Dhe s'pak, Billy. Kjo po më duke të këtë me na morë Martinin e me mështi mu në punë që mësme na ja paj njeve pare. O, t'i shka të sivë, t'i në dresë që malë të sivë, po. Pa se i bin fije, në këshirë mështë. Hajde me mund kërë, hajde me mund kërë me provu, me provu. Olë, olë një are Belkize, olë se ma vënë. Po është një zëtë që ta që të qërë delën e kështë prejë, tha është e... Gëmë, atë kalëzaj që shka unë të ashti? Unë e ku marrë aplikacionin. E qka me punu? Me aplikacionin. Qa po thëtë me punu vetë, Andre, qka këshane me punu? Qka ka me punu atë, a ka me gatu në shkaf, qërba, flia. Dëgjant e konautet. Biznis i madhë. Po shka? Higjien, mirë mbajtje. Si hajri as pekerica, po thëtën e, jo nuk di me fëllë Belkize unë ashtë. Gjema i mon? Jo. Higjien, mirë mbajtje. Ja, për ja. Fillim, e masanej, ja, ja, ajo që... avancohet, unë e komendu, avancohet, zhvillohet si ide, edhe arrinë në stade të ndryshme. Ajvazi, po thëtë me... Ja, hajvar, po thëtë, ishpak, ja. Hajvar me maru masanejna, po? Arrinë në stade me të rritura, ku mundën e me kriju një biznis tonin. Po së rritët kjo mu, aj, baldi, si që ka? O, biznisi rritët, biznisi. Aha. Digjam. A, pu, bu, hani, pu. Pu, më të shqo. Qito flia, ja, kryllon me duqa, qita sene që i bënë ti mas miri në botë dhe janë bia, të shëndechme prej kafshve këtu që... Na, halo, i morën bjetë. Po, kanë marrë, që ta shi ka thirë për iftarë. Bio, bio, është bio. Po dhe bijat? Katra i kemë, katër mutra. Po e denë kja që i kom katër kunota, i thirëm, shper. Po që me jetë kunota, po më po thëmë pare me buha, bi, pare, pare. Jo, jo, ato kur të vinë s'ka nevejme na prunive, pare unë jo qesë që po thuti, me kraljona, pa pare vinë. Ja, pa. Ja, ja. Ja, që shtë i thimë të të gjërri edhe me pëthonë amporë. Nuk onë regullë, halos që na prishtë në qatë gjërri. Ato vinë ka një me sha vinë e bëmë për njerë e shënë, se dhe zhvallojmë për, i qesë fli. A di që shi marën t'i fliat? Për, ja u qesë dhe aty dhe. Dhe zjarën, të dhe zjarën Habibi, ti e nëzin saqin e nëzin, edhe e marën flinë, si djeli e marën, e paketën, edhe fëmija punojnë delivery. Ja, valo, a që... Ja, ja, thmija me dalavere do kom punojnë. E, ti ka që dalavere, o krejt, kjo që mi baldes. Ja, ja, thmija me dalavere. Jeko, dalrishe, ko ke prish kejt. Ja, më... Ko ke prop kejt, pas ke dollë teftiri. Dalavere në pun, dalavere në pun. Nuk është dalavere delivery. Ja. Delivery ish më shpërndona për shpia. Jec, me hi me vjetë dhe për shpia me po dalavere. Uuuu, delivery. Nuk ku morë, me një. Ja, ja, thmija me hi me vjetë. Hataj, shkë, shkë, Gjë e mja zguzar me orë, sa që më gjollim. Me të lavere, jo. Unë në kështë thash valoj, ha. Po, prej 2000 eurove në muj, bon 15.000 muj. Me fojde, ha. Edhe me fojde të me fjerë. Ja, ja, thmija mi me dëllavere si rëpsu Belkisa. O, nuk o dëllavere, është me hypë motorit, e merë flinë e a qënë dikujnë atë shpia. Ke kolihin, për skuter. Më zga bë. 15.000 euro. O, mos të prek me dorë. Ja, ja, ka të urzu. Mos u tranani. Në shytemin. Jo, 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 ka të urzu se jo. Ta thirri policin, ta thirri. Jo, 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 ta thirri. Jo, jo, ka të urzu. O, ka të urzu, ka të urzu, ka rika. Nuk të prek, më së ka prek. Hajde me munkër. Hajde me munkër. Hajde me kusu me pozit. Jo, ty i bejsti këfo. Jo, jo.
kuzoj me pre? Po, jo, jo. Nëse temi na. Mora unë ti bazo. Po, oh, jo, jo. Mo, mo, mo. Hape posh xhinin. Ka ashtu thon që ta kum dhon. Jo, posh xhinin që ta kum dhon si mshon. Po, prek motrën. Jo, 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 se sa të prek. Ta kenë e ke myt 100 fëmijë apo. Oj, Belkize. Rri, sardu. Po, oj, Belkize, më tra me mos arrit. Po, çdo ditë ka drejtuar kan rreth. Olio, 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 Martinin telefon. Jo, jo, Martinin, jo. Jo, jo. Olio Belkize, olio, olio Habib, olio se çere, ti ka gabim me angëllatisë, se kë të jep kështu zor pikarrikës po një çështë se smahen Ramazan një muaj det kor. Ngam, ok Habib, ngam. Me baldi se kam rallu star. Nuk jam të rre për ditë. Po. Çdo çtu unë rre. Po. Se po të shëllë. Ashtu kështu. Prante në kësha me rej, shtu në ndilën. Habib, di gjë edhe ta kote e ka shumë që ta shmo së të mërën. Motër, shuj, motër, a jeme se... Për kur s'ke për kur gjo? Shuj, se këti si t'ja përmend shpare, kë knaqet, kë vërt pare dënë. Habib, gëmë, apo dënë mi pas 15.000 euro në muj? Po, be, kur s'de, vish më kombo dosh. Me pak pare. Ja, unë s'pënaj, unë vish rej. Me pak puni fiton 15.000 euro në muj. A një më në që? As nuk i thu Martinit faliminderit. A me jemi dalavere? Jo mërë dalavere, për jësë përmerë një vesh tjallët. Delivery është me i qu senet, dikush e porosit një pite me spanaq. Kjo e marën. A se ka mogën e mirë, te e di, më të rëkje një. Ja marën. Po jo, për se s'ka pun. Kjo se ka mogën e mira? O Allah! E han bukën e saj që 25 vjetë e ja përmusë, kukën ja përmusë. Ja një vështime në reqë. O... Ti be bëllë më nuna, unë e me temë më bëllë më nuna. O shpirti jemë, po ti e marë... Bëllë më nuna, unë e po... Kjo është bëkë për mes. Mësë henë në gjëna, se një nushëm, të bajte, të mënu të natë mirat me t'i bo, mësë ma kërë shbukën. A ti provu me hipë kërë në herë për para, a ki hipë në herë kërë për para? Ja, për më rau, pam qatë, kjo për mes me më po t'jertë, e më thëtë shtërija. I kam gjomat me përë. Ti nuk e ke dashnore, mëre, po a ki gru. Ja, mësë me po burra. Mësë tu më po kërkush, gjilaz jëmë. Sa më danë? Po, anë që kjo punë është të manë. Shtërinjo i thamë dhe për mështë. Nga, që kjo punë është të manë. Se kjo rrinë shpe, nuk të ashe kërkush. E kur djene kush me parësit? Jo, parësizi me telefon. Me full me moshku, kjo me kuratuje. Ti, e manë telefonin. A, ashtu po. Ti ajë që e fëll, i merë, dhe mu veç që shumë thu për shpe. E të mështë kam cire i grubu? Cire në i gru. Nja, se qilim. Mas bajrau me sa qëre, këmë dashëru, erë kote që është të se vdënë, ba loj, për tra nëhet mas vje, vesh erë kote që është të ka njerë. U menuva, u që menuva, nuk kanë si, pjallon telefonit gjallit tem, e kam një gjallit, ty be vishë rëjaj, që të rabedu, ka ka babës tem, dhe më thonë babë gjyshtë. Se te ba la përti punë si atë. Ka pas me shporet, nëjsa ju koni zajt, 22 kg, ka pas kuj e ka unë drejsh, ju po natë të Thirin, tot në ta një këtë më thujnë, a be pitja. Valoj. A, dreq. Ja, se, më thujnë, a be pitja, a be pitja. Ani, boni pa... A be pitja! A be flit! A me harqa pa harqë, se kojnë o. Mirë, okej, habib, që pilojnë pitet? A ta bojna me tërshi. Kaka! A be shpeci! A be paltizjoni! Ja, mo, mo. A be kastravec! O, dhe gjom, tash os mas shumë t'i blenë sa në t'bio. Ju a keni një mundësi të artë. Mi ju blenë sa në dhe bijave, për thëtë. Ani da anë ju marë, unë e shkursinë, unë bija, unë ju marë, bija, okej. Po, valo, i blenë, kjo delë në shërë dhe sëqnit i blenë në shërë kur dhvi. Se na s'kena, na peshtojna aty për Ramazan, që eshtojna. Ata, së ka vnikën e tani me shtu me ujë. A kjo kur dhvi më bija. Kësa e më i thone mi në pitja, Po, Ani, kele të mon telefonin. Aba, Ani të përboj telefonin. Zdi me qel. Po, shkojnë një provu që atë kërë për motra mund është me lejtë. Ama bura me sef qel, që duhet të fej. Ja, hajde për shkojnë me provu kërën. Që dhe në kërë më, po kërën. Kërën e kësoj, une. Po kërën kom, zdi me jetë, e baldirës. Hajde, hajde, pash, hajde shkojnë. Të provojna. A gocaj, se të tani më pun i vynë gjithë qysh me pas lejnë e kërën. Po shtirë, mëre kje po të thënë, e ka ne pas ke bimë vetë mirë.
Në gdi, jona të shpirë, temë shumë piturve. Ani ti ma se pozit, unë e kom qytin, veç hyp një erën ta me pa që shpërrin. O, tut nga brevel kize, pse pa më shten qëre, thia, tite, që se krej ti baj. Do në me bu biznis me fitur. A, më shumë, o, pe pa shaloj, në qëta fmi, shumë tut nga me hyp, që trupi pa më drive. Me na pa neve, me pa qëfar biznisi kena marru. Kjo kështë me të ka, unë e pe vindu, si këto me pru, pa me punu. Veç i sholla i prina, foka i sholla, veç pa parani, fiten. Pa pa që shë, ja. Jumër, ti e shefi, o Habib, ti e shefi. Po, ju, po, ti e shefi. Ti e shefi, ti e shefi. Jo, jo, ti e shefi, ti e shefi. Na jep rrëga te. Ani, o kri, po që shë. Ti e shefi, Habib. Pa, motrën teme, ta shti pak. Dajnë, dajnë, ja, ata kom nëllë në herë. Ja, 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 ja. Qere motra, ja. Hen që të njerë, hen që atë në karnere, hen bësh me të po njerë motra ty. A? Pa thu për një me. Hep, hep. A më reje të se që shto thune si pësa. Evo, la, kjo t'edin të një. Ja, pe, se po t'utna. Jela, kjo t'utut. Po s'ka ja, për mu t'ut, veç o që kjerën, une nuk për vezi, nuk për vezi kjerën. Hep, hep që atë, hep që atë. Po për çka po lip atje bre. Ha. Mësh, hip, ma që kështu. Kiko të na, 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 kiko të Si të si kronu? Dil motra e me dil, dil! A me dhosh! Habib, Habib që to kete pru, Habib që to kete pru. Se mëre? Habib e kete pru. Ska? Qysh mëre njeri në vozit ashtë të në kërë, po kjo sos mund, mëre që i ka si drita. Po shën mëre ma mirë kjo rasë, sos mund me nejtë unë pjodoze. E pas të është këqëria, këto të gjomave dhe kërë për në gjethja ka në e pas të vilkize. Ullu motra e me qito, ullu qito, se duhet mi ka dhu qysh mu bo ati kur të kënë të komisioni, mu bo kishe po din me pozitë. O, Habib, pare kime fitu shumë. Pare, mare kime fitu shumë, se tash me këto ligjet e reja, gërat me ishtim punë, nëse ka pas rrugën 1.000, 3.000 a bojnë, vesh me mujtë gërat me ishtim punë, apo kapitan, shteti u po qashtë. Ta po, nëse du parën vëllë, du parën sene, po qërëfisnike. Ta në kemë më thonë mua, unë jëmë të të majtë, a? Ju mërë ti e shefi? Ja, ja, te na mojnë e bjen horqen. Ta në zirë i guhën, po të kalë të drejtë. Ju pasha, qatë nane, bobë që më kanë të kur, nuk kështë thëmë. Se ti e bjen horqen, ti i bjen që na mojnë, unë e gatuj. Unë jëmë gatuj, që? Në plis një që të vlasë në të. Ski lëgari, valoj, stashe dhe me misë. Unë kam i farami, valdi, se dhjanë mja së mjeti më. Dhe një mirë, o Habib, u plaka me ty, he? Një mirë. Se ti, në fillim e mora vesë. Pak dishka po pëtjallë shumë i martini më dukët. Jo, mërë burë. Po, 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 po. Na njerëzit, në shirë, kur s'kemi që ka me bo natën, shkrujnë në Facebook. Për të qitë në Facebook. Shkrujnë, bisedojnë me njerëz. Shuj, shuj, me kisa. Bojmë. Qëre? Nga shumë shumë. Qysh me full, me ku na temi natën, ma s'fall. Ja, një 25.000 euro muin, ja, ja, unë ti në Facebook në tonin, në faqët tonin, Këtja u shpërndoj, edhe Martinë në qësë për lëtikë. Qa i një bre të fëllë, se si jam të ju marrë vesh. Këta po ka gjumit kënë. Po, ani më shërën të u ka gjumit, ja, po me ke ka mësë janë qëtë. O, mësë falë palidhje, o, Habib Bajraktari, për blatë tonin e për bazdëskë tonin. Mësë falë palidhje. Që su mërtut me vakë? Po, dhe valohet kina ly për të. Ja, ja, s'gjë! Jo, bisedojmë, shkirujmë, o ti nuk din njeri që ka me bo, se... Po, jo i martu, mëre! Po edhe unë më një më martu me! A ju kohë i, bre? Po që jazë zë. Kërë s'ka bojmë shërë, me shku me përnu, ju. Ju. O, veç shkrujnë, kur që zbojnë. Që në bolë ka punë kjo. Që bolë se për të një herëm. Po. Në gjithë sa shesëm, 400 euro mujnë e shesëm. Po. Gjallë, edhe hirën e shesëm, ma. Kësë, kinxha, ila, dilme, kinxha, bulica, ljup. Bolë ka kjo këtë punë, si dush, hajde Ha të fisnike për shpiti. Hajde për shkuj. Kjerë të bardha losna. Hajde. Jesh sinat pajtimi. Habib, po t'alo kjerën bre Habib. T'alo kjerën, t'alo peng, me provu mi bona qitë biznes. Ani, vit, a ho qashtu e? Po, ama ju ti, kjo duhet me vozit. Ani, visht fulli di shka me plakën ta. Nga më shka për të tënë, nga mi. Kjerën pja marrone, kjerën mos ja këthej. Ma, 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 shupit. Ti, shkan një dy ditë. I qëtë një dy flinja që të... E, Allah... Dyhere qëllë telefonin e thua... E minë e pitush... Shhh, vish pak... Dyhere qëllë telefonin e thua e minë e pitja këtor... Në një përshkajnë të interesim... Qysh për e thot? E minë e pitja...
Të ka zonë Ramazani të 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 janë njësë rënë, thomi disi, s'po moj janë në këtë në smuju, në e që këkerë dhe se mi gjallim, shkë në gjallon të tash, si në përme dalë forë në. Pa kja ta është pe hamë, pa hypën e një herë. Hajta mine, hip që atë se më duhet me t'i bodhe do foto që ata biznisit mi po që ti din me vozit, largo pi kuadrit, lutem, largo pi kuadrit. Që se unë e hipi me to, s'ki nevoj, Habib. Habib, s'ki nevoj. U zot, qëfar njeri. Po, ka i të rasat, ka rëzdiqa. Drejto, motër, drejto, motër, qashtu. Qishtu, a? Që ti durët në volan, mas po, riku të hypë në kërë. 5 metrë në 3. 5 metrë. O, nënë 5 metrë. Nënë 5 metrë. 5 metrë. Dëgjam, mas po, riku të hypë në kërë, do shmi që të rypen e sigurisë. Për ma pëthat me rria, jo, mos e bëllum ka rri me rrë. Që e më rrëpi si gjithë. O, s'ki në këno, pas rrë që e kemë nuk oshtë në lidhoj, ti paldi. Që e pas ka kjo, pëthat qitomi. O, kjo për telefon mi mush, mas pari dush me qitë rrëpin. A, për shet që i folë 5 vokte, qërë ja të spit, pu. Se të thëjshë, a? I folë që kjo. Po ta foli që të habi, pa pëdën. Po, anë. Ha? Anë. Tu ka kanë të mirë. Se Ibrahime, që rrën me të ndurë. Që të pëthat rrypen? Mas pari dush mi që të rrypen e sigurisë, që këtu a ke rrypen e sigurisë, që kjo është rrypi sigurisë, e me rrypen e sigurisë e që të lidhësh. E ku mu lidhë? Po joshtë. Moje. Qa? Qa? E, po prit, që ta qasë në venu në këto, miro, ta është dur të qatë në volan. Pa, pa mdole të fryu, o në hojtaj. O, ku për fryti e ka lidhë grukë? O, mjera, unë e mjera, prit, ama që tamë. Bësë të ma hi e kësham. Miro, që, unë e ma, që. Në asfalt, e, ti, do ma fërë grukë. Gëmë, brese do të mja bodo fotëm për biznis, gëmë. Që ti dur, e mine që të po? Pasëm dhe kërë. Për këtë kva qilën. Ja nuk u zënë me prej kërkon me kom së mytë habibe. Që kjo është ndrusë i shpejtësive, e qëtë në të parën, e prej ka qilën edhe stopin, e qëtë në të parën, i këqyrë retrovizorat. Televizorat. Ku me këqyrë televizore, nuk kom e... Retrovizorat që kjo? E, kom shqit, mati, se këtë më prapë këtë familje. Pë? Qëtë ty më sprek. Ju? Ja. Qëto pëthët më se prek, se përdi me kokati e kuft. Me njoqi. Pë, jës, sa to bës e prek, pëthët. Ja. E që është në vozit mësë një prek ato. Asë nuk e kënë këshyrë. Prek e ti. Ti preke. Qëtja, ti. Qëtë, ti. E në zgëdzej që ato me prek. Ja. Asë që të kungjin e gotë. Ja, ja. Asë mi këshyrë, si kënë këshyrë, ja. Qatë ti që ta prek, një qaj jemi somu. Po. Qënë ta preka. Po. Haj. Asë mi këshyrë, nuk i kënë këshyrë, qëre? Po jemine, apo do një vlo me fitu pare? Po, po, zgëtëj me prikë, sa ta ose atje kuft. Ja. Zbanë, se. Ka jem su ti. Po, me prikë. Kuja jem te, sa qka prikë, unin me duke. Plastik është, do habim? Po, plastik, po, lakmë. Ska me qëfar të lakmë mi drejto, motra, jeme ullerushnen, o, pullën e ko, ullerushnen, qashtu. Qeter në shpesi? Me sprek! Qeta në shpejtësi se sen zbot edhe burat edhe grat e prekin, o drejt. A pak më shprek. O kukas. O më se prek, Habib. A pak. Habib. A pak më shprek. A pak më shprek. O kja ma ka pipire, pasat modhin zët. Habib, qëtë u? Si e pësu më rreti. Qa pësu më burin të anë, të ta boj lepe. Të rehi që të këpust më gjithë. Habib, që dojnë? 15.000 eur në mujë, Habib. Biznisi. Me prekë që ato 15.000. Kur me përmesh të, a, po prekë e bu? Ha? Prekë e bu që? Pe 15.000. Prekë, hajt. E unë e me prekë? Ti, Habib, shefje. Tënë të ka burë... Ti veqë unë e ko me prekë, ti se prekë. Ti e shefje. Se tu të në halitë, ta një mësurë. Rollë. Po kërë është i ju i o Habib. A, aha. I ju një shte? Po. Prekë e se herdushë. Fërë. O kërë, ani. Ana, më rrejë të ashtë mështini ke me zërë. Dhe gjëmë të ashtë, na e bojmë biznisin për Kosovë. Po. Kur të vjenë Martini për Zvitra. Po, anë qësë në takim me të. Prit, një herë bëse, së të lëshë, se na ashtoshtë të po shkrujnë ato natën. Martini, së të vjenë,
O, i pelkize, bre, mas kalzon ishin herë, se pasha alojnë, kanë me... E rrisim biznisin, i qojmë flijat, i qojmë flijat e mantijat, i qojmë kryllonin me duqa, Zvicër e eksportojmë. O, kry, sa kam përshindi, hajde. I eksportojmë, bojmë biznis të matë. Përshindin për duke. 70% une, 30% te. O, am ka pjellë ljo pa më pabjesht mua, së për t'i jona. Ideja, apo dhe ne hani, e pjek e një bukë që atë. Drukë të tunë am i hargju, në bërtuni me punu, harqin tunë, kret. Ideja është e jemja. O? Investimi është i jemi, kërën për investoj une. E harqi, mili, tomli, gjizi, kësi. Ata kemi bletit. Puna dërës, une. Ljop të këta sanët i kiti. Ja, fisnike. 70-30 55 ka unë, 45 ka tjela ato. E që për dhe ishe Martinin. Se ja... Kushtë sa mërë që e du Martinin, po në bisedojmë për biznes o djallë. Ani dhe? Që është të janis? Kur, së është i biznesit aje, i punë nësë i krojit. Vë që i furë të është kështu. Që ka, 55 ka unë, 45 ka tje. Ja, ja, presh në tjetë ke punë. Se mësu me hukë, me fitoj mësu në gjithë. Që është ma habib, kur nuk bone biznesmen. Aha! Kusht të nxollet bashkë për pofu, karaj të sëfë? Unë! Ndash! Habib, digjam, nuk ka logik kjo, se komplet biznisi është mbi emën tem. Tatimet i paguj unë. Me shtetin, baravot në unë. Aksionore për një. Ti nuk ki pun as me shtet, as me kurgjo. Ani me kry vetë? Ma se ashtu ketë kry vetë, pra. Pse kjo është na? Se jenë zërë. Për shta kjo të rame punu? O, habib! Këtë shkëm shpina. Hajde. Në të në mi baldis, mërë dhe kjerën së të në vitë. Sa? Hajde. Belkize këthau që do, ditën e mi. Se më i mutra me majtë, kom kom të mu, kom të mu, kom të mu, kom të mu, kom të mu. Ma fjaf në vishë një këtina se këtë kalion të mas. Hajde, hej! Me shte? Unë i marë kjena atje, atje kjena të në drejtë, atje në prishtine. Marë pa nesër me qira, edhe fëmine. Sot më sepër. I që është pëtina e kutina. Po të buhajtë se fëllion e me të shkati një ardhë shpe. Edhe më s'fol mo me Martine. Mos ju kalë zëkrejt. Po Martine, unë o Martine jëtë. O, me të nëson burë jëtë të përrejnë. Po ju më të më rëdhaj punë me ta. Qysh edhe burë jëtë edhe ti dëtë me Martine, po aseni, o. Biznes mori po burë. Ty be edhe qatë burë pak si që thajme në ki, e di. Që po folka me Martinin. Po diçka më punë është të mi pru, ato me mu marrë vështë. Ate, ataj pro. A krim pun të abi burrin, une mu marrë vështë. Birre, birre, në shtarë po. Mu marrë vështë me habibin. O, hajni që shetë të burrin të kë. Hajde, nesh, qëre baldes, qëmë të të prejnë besë kur gjonë, drejt për të kalëzëj. Që kja, kom pas thonë, të të kryet Ramazonës se nguci, ama që shto kom një athy për tru. Habib, pash zotin, ama që ato, ama që me buks, ama keqë. Kujtim pëjte edhe boj dekorime me ta. Falim derit. Muj mi boj dekorim atë. Të shkët për ti marë. I gëzaf shë habib, i gëzaf shë habib. O, ma i mund. Hajde të që përdo me vitë nga për... Slen, as me fitu pere, as din qka jeta, as din qka këta zdin, sen, po jo si e për ma mirë ti, jo, nuk jeti për ma mirë, që tu keme dekti. Asko, puna, asko, pasumia, shhh, isha në bërtunit, qesë farë mërë të ki, qesë farë mërë të ki. Ruje se të shki. Hatar, ja, ja, Belkize këtheje. Që shikëra, Samir. Këshorë më namë në ashti fitinë në shpe. Këshore, këshore, këshore që është denë. Këshore që është denë. Këshore që është denë mi gra kirët, edhe gru. Këshore. Po ti veç lëshoja një si. Unë pëse të thesha hëpë. Të për me hëpa. Po, të thesha më rrethe hëpë për 30.000 euro. Po, ama një më trunin. A e dinë që të thamë hëpë, po zbanë me hëpë. Kur të më sëpë, du të me hitë. Për në të rrisë kjerë në shatë vetë, ata shamë rremas nej. Pa shatë që të dili, që për rëzënë që ditë Ramazonit, vetë ma kopi dyrën. Pa shatë që të dili, pove me sy tuki, që ma kopi. Tha, hajde e bojna qatë dalaverin bashkë. Për pjetë! Thash... Shpe! Una ju e to me bojë këtori. Qëka? Una ju e to me shpi stashtë një qitë bojë dhe unë. Ani, ani, ani!
Distopia e buzqeshjeve. Dini Dent. Një hap tutje në teknologjinë e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zircon Emax Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja. Këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist. Klinika dentare Dini Dent.